Në puntatën e fundit, pati një përballje mes Mevlanit dhe Antonelës. Antonela u tregua shumë e drejtë për drejtë dhe e pyeti direkt nëse ka fjetur me Ledianën. Subscribe channelin Shqipe që të informoheni të parët me lajme nga showbizi. U lodhe këtë 9 muaj dhe nuk fjetë as njëherë. Apo ke fjetur? E po, fjetë, i tha Antonella. Ndërsa përgjigja e Mevlanit ishte kjo: janë disa gjëra të jetës, jo. Më te i Mevlani shprejet: e kemi pasur si ato fejesat dikur, që kur të martohemi, do flejmë bashk, u përgjegj Mevlani.